Όντως, καματάωση, βιζητούσε η καζίνος, ναρκοδηλέρη, εδεχτώντα το δέσιν, είδετε. Τι φάρει και σε ξυλού να προμείνει στο βίντεο, ατύρε σε μύρεν με το που. Këto janë, do të thotë, telashe shumë serioze se është bërë si epidemi, sidomos kohën e fundit. Do të thonë, jam të fol vetëm për këto kategori. Kamatash, narkodiler, vizitues i kazinos edhe konsumues i alkoolit. Po. Do të thotë, narkomanët që marrin narkotik, alkooli çarat dhe edhe kazinot janë çështje të epshit të tyre dhe janë prej harameve të mëdha. Dhe pse i bëjnë këto se kanë qef rrugën e shkurt me gjetë, po thamë në thojzat komoditetit. Realisht ata nuk bëjnë kur rahat. Njerës më të parahatshëm jo njerës të cilët marrin drogë. Pse se është i lidhur dhe i mvarër për te. Allah i ka dhonë mend, i ka dhonë shëndet, a i prish shnetin e ti, e prish mendjen e ti. Edhe realisht a i nuk e banë, e pason nefsin e ti, epshin e ti. Edhe alkoliçari të njëjtën. Me keqarje thëmë, do në të arritë suksesin edhe ajtë që miret me bijos, që shkon lunë, do në të të lojat fatit. Përdalim nga kamatagjia. Kamatagjia është për 7 gjunave të mëdhaja. Edhe kemi, kanë folja dhe hoxalartë edhe djetartë, flasim edhe ne. Por kitë kjo, kush ishti këta me bove i pratë këqia? Ishtin me lachet e Zotit, apo shejtantë? Nuk ka mundësi me bo një punë shëmtume, si që është kjo. Ti që lunë bijos, qka do me bo? Ti që lunë bijos, do në mja marë djerësën e dikujtë. Pa punu. Nëse kitë njerëzit, kitë lujnë bijaz, a duhet me punu dikush? Edhe pse kjo është e ndalume me argument fetar. Nëse Zotit ka thonë diçka, e ka bë balansin shëqëror. Nëse ti e ke zgjedhë këtë rrugë, Allahut ka thonë kjo është e rrezikshme. Feqteni bu, largoju prej kësaj. Allahut ka thonë edhe prej alkoholit largoju. Allahut ka thonë dhe të prej ndalesave që jonë në Kur'an edhe në sunetin e pejgamberit a.s. Ndërsa për kamatën, edhe kjo dukuri. Une një pytje për thamë, babalartë tonë, a kanë marë kamatë para 3-40 vite andej? A ka ditë dikush me trokit në dertë bankës? Tash vlau vlaut, kusherini t'i jepë. Edhe me ndonë me shku në gjenet, edhe kjo është një pozitë, një prej andrave që të regonë profeti onë sallallalli ve sellem është, se njerëzit në ditën e kiametit, ata që kanë marë dhe kanë donë kamat, ata do të dënohen me një lojt dënimi që barkën e tyre do të mushet me një lugin, e cila është si me gjanat të fliqora, edhe seherë që vjen në brek, do t'ja mushin barkën atina në përmjet ushimit, gojës dhe në tëtë me flicira dhe ajë do të fundosët. Vazhdimisht kjo do t'jetë, kjo është një, edhe është, i ke shpal luft Zotit, Allah e quan kamaten luft, përëndaj, a ka mundësi me qenë fitimtara i qka i delkarshi, po kitë kjo vjen me një rezime, a i që beson të mamë Zotin, a i largohet për gjithë këtynve, a i cili është i zant me obligime duke i kry punë të mira, nuk ka kohë mu marë me punë të këqia, edhe dikush, jetën e varit, përëndaj, kritë këtë të merë që është në shoqërinë tonë, këtë merë që është në shoqërinë tonë është mungesa e vedijës e besimit dhe porosisë e profetit. Ska mundësi me një shoqëri ku ka drogë me qenë shoqëni e shnosh. Ska mundësi me një shoqëni me qenë të dehur. Ska mundësi me qenë me një shoqëri të shnosh ata që japin dhe marrin kamata. Është prej shkaqeve ku Allahu është zbret varfri. Ku është prej shkaqeve ku Allahu azza wa jalla zbret dënim. Dhe këto dënime që ndodhin shoqërinë tonë, vetë vrasje, ku ta dihune, kritë këtë janë një prishkaqeve të largimit të fejës e Zotit dhe Allah ja ban jetën e vështirë për në këtë botë. Dhe më thonë, Hoxha, se në ndjekin TikTok, YouTube, Facebook, rrjetet sociale, këshilë këtire mu largu për këtire? Mu largu, dhe mu ju drejtue ati që ja rahaton shpirtin. Allahu ta zemë. Nuk mundesh me rahatu shpirtin dheri sa e ke përzi gjakun tanë, shëndetin tanë, mendjen tanë dhe zemrën tanë. Men që mi thonë Zotit, Allahu Akbar, Zotit është i madhë. Men që mi thonë Allahot, Elhamdulillahi, Rabbil Alemin, ti ki mendjen të droga, ti ki mendjen të kazinoja, ti ki mendjen atje. Ti djerësën tanë ja hafë mjes tanë, ushqimin tanë e le dikush që ta keqë përdorë. Pra ndaj kemi shumë raste, mas të hinë detale, rast hiq ma shumë se dje, e ka marë rogën, presin fëmit ushqimin, edhe thotë se filan kompanija s'ma ka dhënë rogën. Rast konkret jam dëshmitarune. Edhe nana e fëmive qanë, se pronari s'ja ka dhënë burrit, s'ja ka dhënë rogën, nërsa aj ka zgjedhë rrugën e shejtanit dhe ka shku e kalon gjithë rrugën e ti para kohës, 5 ditë para kohës e ka marë, e ka arxuar në kasinë. Allah i në rojti shansë. Edhe si me ndonë me hinë gjenetaj, kërja ka marë kafshatën fëmive dhe vetë. Dhe të taj nuk kanë djenja.
Allah e na rujtë. Amin.